Për hapja infeksionit COVID-19 që tashmë është më e theksuar është shtrir edhe në shkollat e komunës së Ferizajt. Rastet më të reja janë një nxënës dhe një mësimdhënës në shkollën fillore Astrid Bytyçi, kurse gjithsej ditëve të fundit kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 6 mësimdhënës dhe 3 nxënës, të cilët janë aktualisht të infektuar. Drejtori për arsim në qeverinë lokale të Ferizajt, Afrim Llabjani, tregon se aktualisht është shkolla e fshatit Mirashe e cila është mbyllur dhe po e ndjek mësimin online, ndërsa e gjithë situata po përcillet me vëmendje të shtuar nga autoritetet lokale. Në fakt, kemi raste të shtuara edhe në përshkollat e komunës së Ferizajt, por që nuk është ndoshta në trendin e rritjes ashtu siç do të na rrezikonte neve ndoshta për të marrë ndonjë hap të veçantë apo ndonjë hap për të kaluar nga një skenar në skenarin tjetër. Vetëm ajo shkollë, e cila për momentin është duke ndjekur mësimin sipas skenarit C, do të thotë mësimin online në shkolla Ali Hadri në fshatin Mirash, ku atje kemi ka rezultuar drejtori i shkollës një mësimdhënës dhe një punëtor ndihmës me COVID-19, por që janë në fazën shëruese dhe po besojmë që nga javë arshme ne do t'i kthejemi mësimit të rregullt apo t'i kthejemi skenarit A. Në fakt ne dje kishmi edhe ministrin e arsimit Ram Likaj, me të cilin i vizituam disa shkolla në komunën e Ferizajt dhe pam nga afër që shkollat janë duke respektuar në mos të madhe të gjitha ato rekomandime, ato sugjerime dhe ato janë ndërmarrë të gjitha ato masa për të cilat tani edhe jemi të thirrur për të ndërmarrë dhe kemi një respektim të tyre jashtëzakonisht të madh. Por megjithatë infeksioni është duke ndodhur ndoshta edhe nga jashtë, sepse ne kemi një personel mësimor, kemi nxënës të cilët lëvizin, do thotë nuk qëndrojnë gjatë tërë kohës në shkollë dhe ajo mund të jetë pjesë pastaj të ketë infektime nga jashtë. Por megjithatë, deri më tani nuk kemi ndonjë shqetësim lidhur me këtë çështje, me këtë rast, sepse kemi një numër të kufizuar të infektuarve, por që nga dita në ditë kemi nga një apo dy në rritje, por që fatmirësisht të tjerët që kanë qenë po shërohen. E them këtë sepse deri më tani kemi pasur 19 mësimdhënës të infektuar, po prej tyre 15 vetëm janë të shëruar, ndërsa 4 i kemi aktiv dhe po besojmë që brenda javës ata të rezultojnë negativ me ritestimet që do t'i bëjnë dhe do t'i kthejnë procesin mësimor. Po ashtu deri më tani kemi 84 nxënës të testuar, por prej tyre kemi 82 të shëruar dhe në fakt vetëm 2 aktiv, ndërsa të tjerët janë të shëruar, por po besojmë që duke qëndruar apo duke respektuar të gjitha masat të cilat i kemi ndërmarrë si komunë, si shkolla, do t'ja dalim barë dhe faqeborë kësaj farpune, sepse më të vërtet tani kemi një farë rreziku ndoshta në përgjithësi, jo vetëm për shkollat, po për të qytetarët e Republikës së Kosovës. Drejtori Llabjani pohon se ka edhe paralele të ndara të shkollave në përfshatra e në qytet, të cilat kanë pasur kontakte me të infektuarit dhe nuk po e zhvillojnë mësimin në shkollë, por vetëm në platformat online. Sfidat janë evidente dhe sa i përket vlerësimit të nxënësve për këtë periudhë mësimore, por po jepen udhëzime në vazhdimsi për mësimdhënësit se si të veprohet me këto praktika të reja. Ne në fakt e morëm edhe një vendim apo rekomandim nga Instituti i Shëndetit Kombëtar dhe ku aty na ipët që na sugjerohet apo na rekomandohet si të veprojmë. Në fakt automatikisht mësimdhënësi apo nxënësi i cili rezulton pozitiv i vetë izolohet, ndërsa procesi mësimor vazhdon me të tjerët duke pasur kujdes apo kujdes të shtuar në mënyrë që të tjerët të jenë apo të mos shfaqin ndonjë simptom apo të jenë të jemi të kujdesshëm këtë drejtim. Ndërsa paralele kemi në fshatin Tërn, në shkollën e Tërnit, ku paralela e klasa e 4 në fakt është në mësimin online. Kemi edhe në dy shkolla tjera paralele të cilat janë duke ndjekur mësimin online, por që po besojmë që shumë shpejt ato do të kthehen bankave shkollore. E mira është që ata të cilët kalojnë mësimin online mund të ndjekin mësimin përmes platformës së RTK-s, por edhe përmes platformave të cilat ai kanë krijuar vetë shkollat. Dhe është e vërtetë që ata nuk mund të jenë aktiv dhe nuk mund të marrin atë që do ta marrin në shkollë dhe për këtë arsye ne kemi punuar bashkëresht me Ministrinë e Arsimit dhe me të gjitha institucionet tjera të Republikës së Kosovës për të kthyer në shkolla dhe jemi kthyer nga 14 shtatori dhe po tentojmë dhe po vazhdojmë të punojmë në këtë drejtim që të kemi sa më pak klasë të cilat do të shkojnë mësimin online. Megjithatë, ata mund të hupin pak nga ajo që mund të marrin në shkollë, por do të jenë në rrjedha dhe mësimdhënësit do të kenë një pasqyrë pak a shumë reale për ta bërë vlerësimin e këtyre nxënësve, sepse ata janë 2 javë në shtëpi, pastaj prapë kthehen nëse rezultojnë negativ në bankat shkollore.
Gjatë ditës e djeshme për një vizit rreth menaxhimit të masave anti-Covid në përshkollat e Ferizajt ishte edhe Ministri i Arsimit Ram Likaj. Arsye thelpsore e vizitës së ministrit ishte inspektimi i shkollave për zbatimin e këtyre masave anti-Covid dhe njohja nga afër me sfidat e arsimit në kushtet të pandemisë. Me këtë rast u vlerësua puna e drejtorisë për arsim dhe shtabit emergjent lokal në menaxhimin e pandemisë në sferën e arsimit, duke i përgëzuar autoritetet lokale, të cilat i kanë furnizuar shkollat me materiale dhe pajisje mbrojtëse kundër infeksionit me koronavirus.